Po ashtu, ata e në deklaruar se kanë pasur vështërsi edhe në adresimin e ankesave tek gjyqësia, cila kanë pasur konteste dhe nuk janë zgjedhur me vitet të tëra. Ishte një nga problemi tjetër i bizneseve, mos shakullimi lirë i tyre në përvend të Bashkimit Evropian, se e dini që vitin e kaluar Kosova ka qenë mbyllur, dhe nuk kanë gjetur, nuk kanë patur mundësi që ata të gjejnë partner të ri. Okay. Po ashtu konkurenca ka bërë të vetën, në cila është shumë e ashpër, dhe arsye tjera janë, po ashtu... Po krau i punës, largimi i krau të punës, a është shqetësim në Kosovë sot që flasim? Tash po vim edhe të krahu i punës, po? Edhe krahu i punës është një nga shqetësimet e mëdha, sepse si pas studimit tonë që ne kemi bërë në vitin e kaluar, diko në muajnë korek, neve në ka dalë një rëtas se vitin 2024 dhe nga janari, kur do të hapër të firë dhe liberalizimi vizave dhe në të fund të vitit, neve do të na ikon bi 150.000 qytetarë të vendit. 150.000 që parashikohen? Parashikohen, po. Ka ndonjë statistikë sa kanë ikur tani? Po, dhe tash desa po flasëm ne në fund të vitit 2023, kemë bërë prapë një analizë dhe atëherë kur është bërë analiza ka qenë ende pa besueshme se do të liberalizohet Kosova dhe me viza Schengen. Tash kur në muajin dhjetor, tash më kur ishte pothuaj se më e besueshme se Kosova po liberalizohet, kemi bërë prap një studim të shpejt dhe neve na ka dalë që numri mund të rritet edhe në deri në 200.000. Deri në 200.000 largime, qartë. 200.000 largime brenda vitit 2024.